Parlamenti amerikan dhe Bashkimi Evropian kritikojnë qeverinë për aksion të pakoordinuar në veri, thonë se kjo i përshkallëzon tensionet. Pas nesër OKB voton rezolutën për gjenocidin në Srebrenicë, kërkohet që edhe Kosova ta ndjekë shembullin e njëjtë për krimet serbe. Me akuza e fyerje mes opozitës dhe opozitës, ka kaluar edhe mbledhja sot me komisionit ku ka pasur të raportojë auditoria. Enver Sekiraça vazhdon të mbetet në arratim, mediat po raportojnë se është suspenduar gjyqtari i rastit. Të ndruar shikues, mirë mbrëmë. Një shi i rrëmbyeshëm me breshër i madh ka përfshirë disa komuna të Kosovës, duke shkaktuar edhe dëme. Nga informacionet raportohet se dëmet më të mëdha janë shkaktuar në Han të Elezit. Do t'ju sjellim vetëm pas pak drejt për drejt gjendjen nga terrenin. Ndërkohë, Departamenti Amerikan i Shtetit edhe njëherë është shprehur i zhgënjur me qeverinë e Kosovës pas aksionit të dieshëm në zyrat financiare në veri të Kosovës. Dash ka theksuar se aksioni nuk ishte i koordinuar me partnerët ndërkombëtar dhe si i tillë përshkallëzon tensionet. Po ashtu Departamenti i Shtetit thekson se ky veprim minon perceptimet për mirëbesimin e Kosovës në zgjidhjen e çështjeve të pasgjidhura me Serbinë përmes dialogut të lehtësuar nga BE-ja. Edhe Kfori ka theksuar se presin konsultime me kohë për çdo veprim të policisë ose të FSK-s që mund të ndikojë në sigurinë rajonale. Departamenti Amerikan i Shtetit është shprehur i zhgënjur pas aksionit të djeshëm të policisë së Kosovës, ku mbyllën 6 njësi ilegale të bankës postare kursimore në veri të vendit. Sipas Dashit, ky aksion nuk ishte i koordinuar me partnerët ndërkombëtar dhe i përshkallëzon tensionet. I bëjmë thirrje qeverisë së Kosovës që t'i kthehet angazhimit konstruktiv në dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, si rruga e dur për zgjidhjen e çështjeve që kanë të bëjnë me normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe të adresoj nevoja themelore të të gjithë qytetarve të saj, duke përfshirë ato të minoritetit serb të ndikuara negativisht nga ndryshimet e fundit në rregulloren për monedhat. Teksa foli për aksionin e policisë në veri, ministri i Financave Hekuran Murati tha se ka pasur dyshim të bazuar që atje janë zhvilluar aktivitete financiare në kundërshtim me ligjin. Murati komentoi edhe reagimin e Departamentit Amerikan të Shtetit. Sa i përket reagimit, nuk jam në dieni për detajet. Megjithatë, çdo veprim është i bazuar mbi ligjshmërinë dhe shtrirjen e ligjshmërisë në çdo cep të vendit. Ministri teksa foli për dinarin serb, tha se qeveria e Kosovës ka ofruar disa propozime në Bruksel, por që pala serbe ka pasur synime të tjera. Kemi ofru konstruktivitet, disa propozime, pra të gjitha propozime të bëshme dhe të mundshme, por që me sa duket pala serbe nga Beogradi nuk kanë qenë të gatshëm sepse kanë pasur synime të tjera. Misioni i NATO-s në Kosovë, Kfori, ka thënë se është njoftuar pak para aksionit të policisë së Kosovës në veri. Në një njoftim për media, Kfori ka thënë se personeli i tij nuk ka qenë i përfshirë në aksion, duke theksuar se presin konsultime me kohë për çdo veprim të policisë së Kosovës apo të forcës së sigurisë së Kosovës që mund të ndikojë në sigurinë rajonale. Edhe Bashkimi Evropian e ka quajtur përshkallëzues dhe të njëanshëm aksionin policor në veri. Si pas tyre, këto operacione dëshmojnë edhe njëherë se autoritetet e Kosovës u japin prioritet veprimeve të njëanshme dhe të pakoordinuara më shumë se sa bashkëpunimit me miqt dhe aleatët në teren. Bashkimi Evropian ka thënë se me shqetësim ka përcjell operacionin policor të SHN-s në zyrat e bankës së kursimeve postare serbe në veri të Kosovës. Mbyllja dhe konfiskimi këtyre zyrave pa paralajmërim apo koordinim paraprak dhe vetëm pak ditë pas takimit të fundit të dialogut ku u trajtua dhe çështja ambienteve të kësaj banke është përshkallëzuese dhe bie ndesh me frymën e normalizimit, si dhe cënon mirëbesimin e Kosovës në arritjen e normalizimit të marrëdhënieve përmes dialogut, thuhet në komunikatën për shtyp të lëshuar nga zyra e shtypit e të nënshkruar nga zëdhënësi Peter Stano. Këto veprime të autoriteteve kosovare cilësohen si të pakoordinuara, ndërsa të njëjtat, siç thuhet në komunikat, vënë në rrezik zbatimin e marrëveshjes për rrugën e normalizimit. Operacioni i SHN-s dëshmon sërish se autoritetet e Kosovës kanë prioritet veprimet e njëanshme dhe të pakoordinuara
se sa bashkëpunimin me miqtë dhe aleatët e saj nënvizohet në komunikat. Bashkimi Evropian tutje i kërkon Kosovës dhe Serbisë që të kthehen në tryezën e negociatave dhe të pajtohen me propozimin e fundit të kompromisit të prezantuar nga pala evropiane, e i cili u lejon përfituesve të kualifikuar të marrin transfere financiare nga Serbia. Nga BE gjithashtu porosisin se statusi të gjitha strukturave dhe shërbimeve të mbështetur nga Serbia në Kosovë është para partës gjithet në dialog e në lidhje me themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Prej së dielës vazhdon të mbetet në arrati Enver Sekiraça, i dënuar me 25 vjet burgim për shtytje në vrasjen e policit Triumf Riza. Mediat po raportojnë se për këtë rast është suspenduar gjyqtari i rastit, derisa avokati Besnik Berisha po e citojnë në këtë të ketë deklaruar se Sekiraça gjendet në spital, por pa e specifikuar vendin. Në hapje të mbledhjes së qeverisë së Kosovës, edhe kryeministri Kurti ka folur për arratisjen e Enver Sekiraças, duke dhënë se arratisja e tij është dështim i sistemit gjyqësor dhe se reforma në drejtësi është urgjencë shtetërore e kombëtare. Arratisja e personit përgjegjës për vrasjen e tij, Enver Sekiraças, është dështim i sistemit tonë gjyqësor që vazhdon të arratiset vetë nga drejtësia. Vrasësit e policëve në liri janë kulmi i padrejtësisë. Reforma në drejtësi që dikur ishte nevojë, tash është urgjencë. Urgjencë institucionale, urgjencë shtetërore, urgjencë kombëtare. Pra, si që e thamë edhe në fillim të këtij edicioni, një stuhi e madhe ka përfshirë disa komuna të Kosovës. Nga hanja e Lezit raportohet se dëmet janë të konsiderueshme nga breshëri i madh. Do të marrim më shumë informacione nga kolegu Driton Ramadani. Mirëmbrëma, Driton. Mirëmbrëma, pra, si që thate edhe ju, sot gjatë ditës ka pasur të reshëra të shiut e sidomos të breshërit, shka ka në komunën e Hanit e Lezit ka shkaktuar dëmet e konsiderueshme. Mirë, për të bashkëbiseduar lidhur me gjendin e cila ka qenë gjatë ditës së sotme, do të flasim me njërin nga drejtorët e ekzekutivit të Hanit e Lezit, Arbenita Bajram Aliu, e cila është edhe drejtoresh për kulturën dhe sport. Mirë, por në këtë rast është e caktuar për të na dhënë informacione se çka ka ndodhur në komunën e Hanit e Lezit. Mirë, faleminderit shumë për kohën, sepse e di që keni qenë shumë të angazhuar gjatë ditës së sotme. Faleminderit. Atë si është gjendja aktuale në Han të Lezit? Për momentin gjendja është stabile. Ne si ekzekutiv me njëherë jemi grumbullu, kemi dalë në teren, kemi marrë informacione për situatën e krijuar për shkak të rreshjeve nga breshri sidomos, ku dëmët më të mëdha janë bujqësi, pemtari, veturat janë të ndryshuar, disa rrugë kanë qenë pa kalueshme, po për momentin situata është e qetë dhe stabile. Arbenit, do të thotë përmendet, do të thotë sidomos për rrugët, a mund të na jepni më shumë informacione, do të thotë ka ndonjë vështërsi apo janë ende ekipet në teren për të bërë pastrim? Të gjitha ekipet janë gjendje gatishmëri dhe janë në teren. Një rrugë ka qenë pak më e vështirë për të kalu në lagjën, realisht në fshatin Paldenic, por për momentin situata aty është stabile. Dhe do të thotë sa informacione do të vazhdoni me grumbullimin e informacioneve për dëmet të cilat janë shkaktuar në këtë komunë? Jemi veç duke grumbullu dëmet që janë bërë deri tash dhe do t'i grumbullojmë të gjitha ato që janë dëmet edhe në fund do të shohim çka do të bëjmë tutje ne jemi të gatshëm ju ndihmuam në çdo situatë kush do të ka nevojë për neve. Në rast se do të ketë do të thotë ato mundësitë që i ka komuna, por a do të keni ndoshta edhe nga niveli qendror që të intervenojë do të thotë për ato dëme që janë shkaktuar qytetarëve, sepse sidomos e thatë edhe ju në bujqësi është dëmi më i madh, kur ndoshta tani është pritur që të del edhe prodhimi. Po patjetër do të kërkojmë ndihmë dhe atje se nuk e dimë akoma situata që është në teren. Nga nesër të shpresoj që të kemi informatat për gjitha dëmët që janë bënë komunën tonë. Prit, faleminderit shumë për gjitha këto informacione. Pra, këto ishin informacione të drejtë për drejta nga komuna e Hanit e Lezit. Në këto momente kur ne po raportojmë, vetëm duhet të theksoj se për momentin nuk ka të rreshura të shiut dhe të shpresojmë që të kaloj kjo situatë e cila ka ndodhur gjatë ditës së sotme, që ka prekur edhe disa komunat e tjetër. Tjera, edhe unë kam edhe informacione nga komuna e Kaçanikut, ka pasur të rreshura edhe atje të breshrit, por që situata është nën kontroll dhe ekipet emergjente janë në teren për të pastruar disa vërshime që kanë ndodhur në për disa rrugë edhe lagje, por edhe fshatat të komunës Hanit e Lezit. Faleminderit shumë për këto informacione.
Pra shumë lokacione në Kosovë po vazhdojnë të kenë telashe të mëdha sa herë që bie shi, edhe rreshtjet e këtyre ditëve të fundit shkaktuan bllokim të rrugëve e vërshime të oborreve të shtëpive, të banimit të shkollave. Kështu i duhet çdo herë ta rregulloj rrugën Ilmi Shabanit nga fshati Krushevic e Podujevës pas rreshjeve të shiut. Për 8 vite me radhë, sa herë që bie shi, kjo rrugë bëhet vështirë kalueshme për 60 banorë të këtij fshati. Fëmijët të cilët duhet të kalojnë nga kjo rrugë për të shkuar në shkollë, duhet të përballen me këto vështirësi. As që po mëj me livrit pe udhë. Sa bjen shi e prish rrugën. Unë na nuk mujm natën me dorën me do vodat. Ka janë se kanë punue firma që e ka shtruen, zotë si ka qirë kanodhë që shdo të mi qirë. Qërishit të mdha të shiut shpërfaqin problemet infrastrukturore në vendin ton, e thot edhe ekspertit Tahir Ahmetaj. Gjithashtu mund të shkaktojnë probleme edhe në trafik, pastaj mund të kemi edhe shembje të lidhë gjithashtu, pra hynë të këto vërshimet e shpejta të cilat, si që thamë, janë fatkeqësinë natyrore, dhe se të tila, ne nuk mund të parandalojmë, ato ndodhen, mirë po, gjithashtu që institucionet gjithmonë duhet të jenë të përgatitura. Ministri Mjedisit, Liborn Aliu, paralajmëroi që do të ketë rreshtje të shumta dhe rreziqe të vërshimeve. Ne jemi të mobilizuar dhe presim edhe situata të tjera, sepse jemi në fazë, në muaj kur rreshtet do të jenë të shtuame dhe mbase edhe siç kemi edhe parlamentin nga Instituti Hidrometeorologjik mund të ketë edhe rreziqe të vërshime. Rreshtet e fundit në Kosovë kanë rënduar situatën me vërshime, duke bllokuar shumë rrugë dhe shkaktuar vështirësi për qarkullimin e automjeteve. Erërat e forta po dyshohet se u bën shkak që këtë pasdite të bien për tokë edhe skelet e ndërtimit nga një objekt banesor në Prishtinë. Fatmirësisht nuk ka të lënduar. Ky është momenti kur skele ndërtimi ran mbi vetura pranë një kompleksi banesor tek qafa në krye qytet. Kishte qytetar të pranishëm aty në ato momente siç ishte Bedri Alshiqi, i cili fatmirësisht nuk mori asnjë lëndim. Kesh për punë të mia personale, kam prum parking këtu dhe kur e erdha prap tu e bë pagesën këtij na pranorit të parkingut. Tu ma kthy kusurin edhe im hip në veturë, në bus, edhe tu dol, veç e kum nije rrëpllimin edhe mos kum ditë sen, veç e kum Kanë zonë mrana në këmbi, edhe dola ta jashtë, e qila këmbin edhe dola. Në vendin e ngjarjes ishin zjarfikësit përfaqësues komunal e njësitë të tjera relevante. Aty u tha se përveç dëmeve materiale nuk ka dëme në njerëz. Për momentin të shifët kemi fillu edhe të pastrojmë vendin, basi jenë kry procedurat tjera që jesh dosht të kryhen, edhe inspektor të ndërtimit jenë këtu, inspektor të emergjensin këtu, do të jalojmë të krymë punën e tyre në ditën e vim, do të fillon pastrimi i vendit të ngjarjes, ka dëme në automjete, për fatë mirë nuk ka dëme në njerëz. Ky fundit tha se dyshimet e para janë që për shkak të erës së fortë, por ai tha se pasi të kryen hetimet do të dilet me raport zyrtar. Në dhomat e specializuara në Hagë në rastin Dajashim Thaçit, kadri veselit Recep Selimit Jakub Krasniqit, ka dëshmuar një oficer i ushtrisë federale të Gjermanisë. Ai ka pretenduar se gjatë misionit që kishte në Kosovë, në ndërtesën e MUP-it në Prizren, kishte parë një person të vdekur dhe disa pengje. Ndërsa gjatë dëshmisë ai tregoi se liderët e UÇK-s u ishin bindur ushtarëve të KFOR-it kur u ishte kërkuar që t'i dorëzonin armët. Oficeri i ushtrisë federale të Gjermanisë Dietrich Klaus Jensch ka dëshmuar para dhomave të specializuara në Hagë në rastin ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakub Krasniqit. A i ka folur rreth lirimit të burgosurve në ish ndërtesën e MUP-it si dhe çarmatosjen e antarëve të UÇK-s në operacionin që i kishte drejtuar vet. Klaus Jensch pretendoi se gjatë bastisjes kishte parë një person të vdekur si dhe disa të tjerë të mbajtur peng. Ishin dy persona që ishin gjithashtu në ndërtesën e MUP-it. Për shkak që sot do të vazhdoni të lexoni më tej në këtë dokument, do vini re që koloneli Besht ka urdhëruar lirimin e antarëve të UÇK-s. Duke marrë parasysh faktin që kishim një person të vdekur dhe disa persona të marrë peng, unë e konsideroja situatën si akt penal dhe doja që të dokumentoja persona që ishin përgjegjës përmes fotografisë. Ndërsa i deklaroi se liderët e UÇK-s i kishin dorëzuar armët në mënyrë vullnetare, pasi u ishin kërkuar nga ushtarët e KFOR-it. Mbasi
e kishim marrë liderët e UÇK-s që kërkuam që të dorëzonin në mënyrë vullnetare armët. Këtë gjë ata e bën, në të mund shikoni që të gjitha dorëzimet janë materiale të cilat ne kemi gjetur përveç armëve të cilat u dorëzuan vullnetarisht, siç e thash. Pavarësisht asaj që tha se ka parë pak persona të vdekur gjatë asaj kohe në Prizren, dëshmitari shtoi se nuk e di se cilës kompsi i takonin. Po na thua që nuk është se jeni të njëjt në një vrasje të një shqiptar të Kosovës në Prizren. Unë nuk kam parë asnjë vrasje të tillë vetë, sigurisht kam dëgjuar për krime lufte, por në përreshtim të asaj që kam përmendur pak më përpara, nuk mbaj mend asgjë tjetër. Mbaj mend që kam parë pak persona, si persona të vdekur, por nuk e di se çfarë kompsi kishin këto persona. Gjatë dëshmisë së tij, oficeri i ushtrisë federale të Gjermanisë po ashtu përmendi se kanë kapur persona të veshur me flamujt të Gjermanisë, të cilët pretendoi se kryenin vjedhje. Megjithatë, ai shtoi se të njëjti dyshohej se vinin nga Shqipëria. Të ndëruar shikues, pak më herët merret vesh se zyra e prokurorit të specializuar pas urdhrit të trupit gjykues ka vendosur të mos mbështetet në dëshmitë të 10 dëshmitarve, ndërsa deklaratat e 13 dëshmitarve do të paraqiten vetëm me shkrim. Por edhe pas më shumë se 25 vitesh që nga lufta e fundit në Kosovë, krimet e kryera nga forcat serbe mbesin të pandëshkuara. Shumë plagë mbesin të hapura të mira familjeve të cilat ende janë në kërkim të personave të pagjetur, kurse shumë familje të tjera janë në pritje të drejtësisë për masakrat e kryera dhe gjenocidin në Kosovë. E në kohë kur pritet të kalojnë OKB rezoluta për gjenocidin në Srebrenicë, po kërkohet që ngjashëm të veprohet edhe në rastin e Kosovës. Masakra e Reçakut është në mesin e shumë masakrave të kryera nga forcat serbe gjatë luftës së fundit në Kosovë. Atyre që shkaktuan këtë krim, this crime against humanity. Këtë krim kundër njerëzimit. Kjo masakër, e cilësuar si krim kundër njerëzimit, ndryshoi historinë e Kosovës dhe tronditi opinionin ndërkombëtar për krimet nga forcat policore e ushtarake serbe kundër civileve shqiptar. E adresimi i krimeve është çështje urgjente, që ato duhet të njihen botërisht. Kështu tha eksperti i çështjeve juridike kushtetuese, profesor Mazlum Baraliu. Përpjekjet tona deri tanishme si shtet kanë qenë pamjaftueshme dhe janë të pamjaftueshme që ta sensibilizojmë mjaftueshëm opinionin ndërkombëtar për gjenocidin të ne. Në kohën kur në OKB pritet të diskutohet miratimi i rezolutës për gjenocidin në Srebrenicë, Baraliu thekson nevojen që ngjajshëm të veprohet edhe për gjenocidin në Kosovë. Do të ishte mirë që të miratohet kjo rezolut dhe jam i bindur që reflektimi i saj do të shprehet edhe në Kosovë, mbase pse jo edhe në iniciativë që ta vejnë në rend dite edhe gjenocidin e Kosovës që të shënohet ndërkombëtarisht. Për këto krime dhe dosjet e pranuara në Institutin për Krimet e Kryera gjatë luftës në Kosovë, si dhe trajtimin e tyre, ka folur drejtori i institutit Adve Hetemi. Kemi arritur që t'i grumbullojmë mbi 2000 fotografi për shembull nga gazetar lokal dhe ndërkombëtar, më shumë se 1600 video materiale të cilat dëshmojnë këto krime. Ndryshe, Instituti për Krimet e Kryera gjatë luftës në Kosovë në shkurt të këtij viti pranoi edhe dosjet e para për krimet e kryera. E pra më 23 maj, Asambleja Përgjithshme e OKB-s do të votojë lidhur me një rezolutë që më tën ta shpallë 11 kurrikun ditë ndërkombëtare të kujtimit dhe shënimit të gjenocidit të vitit 1995 në Srebrenicë. Do të flasim tani me përvalsuesin e shoqërisë civile nga komuniteti bosnjak dhe njohësin e marrëveshjes së Daytonit Rexho Kojić. Zoti Kojić, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Atëherë, si po e presni seancën e pasnesërme të OKB-s dhe sa është e rëndësishme kjo rezolutë? Seanca e pasdijshme është pak ka shumë vetë se qartë lidhur me rezultatin e votimit, për shkak se fundi doli edhe deklarata e Vučićit para disa minutave që disa shtete që ai ka pritur për krahin e tyre që mos të votojnë këtë marrëveshje, do votojnë.
Rezultati i kësaj rezolute do të jetë shumë i efektshëm, për shkak se do ngrit disa çështje të tjera që kanë të bëjnë me gjenocidin që ka ndodhur në Srebrenicë, sikur që është çështje e dëmshpërblimit nga lufta dhe separacionit lidhur me dëmet ndaj familjeve dhe dëmet tjera që kanë të bëjnë. Pa dyshim, rezoluta, si kur edhe mendimtar tjerë që kanë thënë, une përmbajna ati mendimit që do ngrit çështjet që janë pritur për shumë vite të bëhen. 2007 me vendimin e Gjykatës Ndërkombëtare Penale, Gjykatës Ndërkombëtare të Drejtësi, ka qenë vit i rëndësishëm për drejtësinë, por edhe vendimet për urdhëtësit e Republikës Sërbe, po ashtu e kanë dhënë një vulje të veçantë në këtë proces, dhe kjo rezolutë do të jetë vetëm një nga hapat e radhës që do ndihmoj procesin e ndoshta edhe pajtimit, për shkak se disa mendimtarë kanë dhënë një mendim shumë të mirë që Serbia do të duhet të jetë edhe kosponsore e kësaj rezolute, për shkak se kjo rezolutë e heq në një mënyrë nga përmbajtja e saj edhe fajin apo përgjegjësinë nga tër populli serb, përderisa deklaratat politike janë ato që thonë që kjo rezolutë do të jetë rezolutë që e njollos krejt popullin serb dhe interesi politik i shtetit tani në Serbi është që të influencon me popullin dhe të krijon mendime apo teori të ndryshme që janë të dëmshme për të ardhmen e Ballkanit Perëndimor dhe për pajtimin në Ballkanin Perëndimor. Kjo nuk ndodh vetëm në Bosnjë, kjo ndodh edhe në çështjen e Kosovës, e përmendet edhe rreçakun, është një nga temat që janë shumë kontestuese, për shkak se Serbia e ka një sistem edukimit ku gjeneratës e reja si pimëtën që atje në rreçak nuk ishte një masakër, poshtu në gjeneratës e reja në imëtën edhe që në Srebrenicë nuk ishte gjenocid, dhe kjo është ajdami që edhe ata vetë nuk janë të vedishëm që ka janë duke bërë për të ardhmen dhe pajtimin. Mirë, faleminderit shumë për këto informacione. Sigurisht se ditëve në vijim do të kemi kontakte më të shpeshta për të biseduar rreth kësaj teme. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Në 25 vjetorin e masakrës së Stagovës, ku psuan 13 banorë të këtij fshati e ku më shumë se gjysma e fshatit ishte shkatruar, bashkëfshatar, përfaqësues të institucioneve lokale dhe qendrore dhe familjarë të dëshmorëve kujtuan këtë masakër. Po e shënojmë një jubile me shumë emocione për rënjen e luftëtarëve të lirisë dhe civil që ranë krah për krah me ushtarët e UÇK-s, u tha në përvjetorin e 25 të rënjes së heronjve, dëshmorëve dhe civilve. E vërtet se gjallët edhe emocioni, sepse ju vetëm dëshmori e Krem Gutaçi, po përkujtojsh edhe martirën këtë rast edhe fëmin 7 vjeqarë, edhe nanat edhe babalar tanë që ranë krah për krah, me ushtarët e ushtrisë lindtare të Kosovës, është sakrificë dhe është çmimi veçantë i lirisë. Homazhe për të rënët u organizuan edhe në varrezat të dëshmorëve, ndërsa përfaqësuesit institucional, një herë është familjar të rënëve dhe pjesëtar të luftës për liri, thonë se ndjenjat janë të gërshetuara në përvjetore. Ajo që është më e keqja nuk është vendos drejtësia për shumë prej këtyre martirëve, masakrave e këtu në Kaçanik, ndërsa shohim procese gjyqësore ndaj shtrimtarëve. Pra, vërtet kjo është diçka një absurd në vete. Lufta jonë për liri dhe sakrifica jonë kishte vetëm me qëllim të jetojmë të barabartë si gjithë popujt e Evropës demokratike. Andaj ishte kjo një vizion i atyre që sot ne i kujtojmë, ishte ai mesazh të cilën e lan dhe amanetin për të cilin ne duhet vazhdojmë. 25 vjet më parë, forcat paramilitare të regjimit gjenocidal të Serbisë kryen masakër në fshatin Stagov të Kaçanikut, ndërsa askush nuk ka dalë para drejtësisë për këtë krim. Duhet të angazhohemi për vendosjen e drejtësisë për t'i dhënë kuptim lirisë, shkruan presidenti Avjosa Osmani.
biri im, kur ke ardhë në jetë. Në 26 vjetorin e rënjes edhe në Shqiponjë të Dushkajës janë përkujtuar heroi i Kosovës Myrt Zeneli dhe bashkëluftëtarët e tij. Ai së bashku me Lahi Ibrahimin dhe Agim Zenelin ishin ndër themeluesit e celularëve të para të UÇK-s në Dukaqin. Në 26 vjetorin e rënjes në Shqiponjë të Dushkajës janë përkujtuar heroi i Kosovës Myrt Zeneli dhe bashkëluftëtarët Faruk Elezi, Arben Krasnici, Gjezair Syla, Çavush Fazdia, Isuf Morina dhe Arben Haliti. Familjarë bashkëluftëtarë nderuan veprën dhe sakrificën e tyre. Celulat e borë të ushtrisë lirëtorë edhe dhe në rëmjen e tini heroike ka qenë i pal kundur dhe shumë i zoti, shumë organizator i fort. Unë nina krenarë që isha në rreshtin e tini, në idolet e tini, që ishte dëshira tini të shlirimi e dhaut. Luftë e mëlla, bo helikoptera arzue, arzue prej Myrës, prej Mitralizit, që akon bile nga të pishe, akon djallë trem, akon djallë guzimtarë, akon livizje të hershme. Umre në qetë një fjallë e të madhet, atë gjelëqfisa se thotë, Dragoj të Vigu. Vërtet, gjithë ushtarët e ushtrisë lirëmtare të Kosovës e kanë pasë po të njëjtin fatë sukërsi i përshkruan lautën e malësisë Dragoj të Vigu, cilët kanë kalu lumej, kanë kalu bjeshk, kanë kalu male, vetëm e vetëm që t'ja binë lirinë. Komandant Myrt Zeneli, së bashku me Lahi Ibrahimin dhe Agim Zenelin, ishin ndërthemeluesit e celulave të para të UÇK-s në Dukaqin. Me akuza e fyrje mes pozitës e opozitës ka kaluar edhe mbledhja sot me komisionit ku ka pasur të raportoj auditoria e përgjithshme. Mbledhja komisionit për mbikëqyrje në financave publike, e cila ishte thirrur që ta shqyrtoj raportin vjetor të performancës së zyrës kombëtare të auditimit për vitin 2023, ku e ftuar për raportim ishte auditoria e përgjithshme Vlora Spansa, u shndrua në arin akuzash e kundër akuzash mes deputetëve të pozitës e opozitës. Madje në këtë mbledhje u përdorën edhe fjalë më të ulta, duke mos kursyer fyerjet mes njëri tjetrit. Ti je një shpifës, për deri sa ti mua më thu, absolut. Një ajneshe dëshmune, që i ke vjetë 2.1 milion euro dhe kanë lullzu barnaturët e tua, pas kësoj dje dhe spektakulore. E ti në krej qytetarë, kushjeti. Ti je shpifës, ti je shpifës. Une po të regoj që ti je shpifës. Une ty për shpifje, kom e të pa ditë në qikohë. Mose bronit keqen, se nuk ju bënër, Halin, nuk bënër. Kurse soj përket obiliqit. Në obiliq pëdekeja ka qenë stabile, ka mujt... Po svitat e veta, po aty ty të ka mujt... Ka mujt një kandidati pavor, papartist, ka mujt ty, edhe si jeshku e ke bashtru me cindra familjarë, justin pun kek të lagipi, edhe s'ta ka nëjë votën për kryetarë. Falemderit. Hajdar, mos shpef, Hajdar, mos shpef. Po folëm për shka dush, edhe për Riverlepens, edhe për ndërtim shtëpive, edhe për gjitha folëm, Hajdar. Po, Hajdar, po na e dim kush ke qenë ti, kur ke qenë drejtë Riverlepensit. Na e dim... Burëm me krejtë që akum bu, edhe për i Bërlepens, une nuk e kum punësu, po burëm me krejtë ato që akum bu, edhe në jemi lumëtur me krejtë që akum po së mëci me bu për vendin dhe për institucionet. Kurse zëti Thoqi, vesh një për dregoj, që ato shpijat që i tha kolegu Qola, që i ndërtu që ta shmi vlerësue, i ki ndërtu ti, ti edhe në me kon i ki ndërtu. Une eftaj prokurorin, për çdo kesë përdërim që është bo, edhe në fshatë Shqipitull, në edhim për zëvenës ministrat e ju së ka ndërtu atje? Në këtë rasë rezervën shtetruve që është top team që një vjetë voti. Qovë një seonca, qovë një komisione, e kështë me radhë, nuk jem të të vetë kur gjonë Halil Thoqi, jem të ufollone. Të lutëm, kur të falë shtetë në gaj. Ka posë komisione të morë? Po më qëllë bre, në gajmë unë jem të ufollë, tani falë të në sanaj. Në fund, në munges kuarumi për të votuar, mbeti për të shqyrtuar në mbledhjen ardhshme. Në Gjakovë, sportistët kanë kërkuar që Radio Televizioni Kosovës të ketë një kanal dedikuar sportit dhe promovimit të sportit vendor.
Para qytetarëve dhe sportistëve Gjakovar, drejtuesit të RTK-s shpalosën detajet të raportit vjetor të punës RTK-s për vitin 2023. Drejtori Ahmet Xhekaj i para sportdashësve tha se RTK-ja ka reduktuar debatet politike dhe ka rritur emisionet sportive, kulturore dhe argëtuese. Ahmet Xhekaj i tha se mediumi publik në Kosovë aktualisht ka buxhetin më të vogël se mediet e tjera në Ballkanin Perëndimor. Pavarësisht sfidave, ai tha se kanë investuar në sinjal dhe fotografi në TV dhe Radio Kosovë. Debati i RTK-s me publikun për raportin e punës përmbyllet nesër në Prizren, ku do të realizohet emisioni direkt, ku do të raportojnë drejtuesit e RTK-s. Sot e mbahet nata e dytë e festivalit ndërkombëtar të teatrove. Sonte pra do shfaqen pjesë teatrale cilat nuk janë pjesë e programit garues, por janë shfaqje mysafire të festivalit. Ndërsa nesër do t'jepet një pjesë teatrale në regji të Kushtrim Koliqit. Një video e postuar të hënën në median sociale nga ish presidenti Donald Trump, ku bëshin referenca mbi Rahun, një term që lidhet me periudhën e kontrolit nazist të Gjermanisë gjatë viteve 1933-1945, kanë gjallur kritika. Ky zhvillim vjen ndërsa në New York vazhdon gjyqin penal ndaj Trumpit nën akuza për manipulim të dhënave të biznesit me qëllim fshehjen një pagese për një ish aktorje filmash për të rritur, që pretendon se ka pasur marrëdhënie seksuale me ish presidentin. Do të lidhemi me gazetaren e Zërit të Amerikës, Menada Zaimi, për të mësuar më shumë rreth videos prej 30 sekondash të publikuar nga zoti Trump. Menada, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Gjede. A dhe çfarë konkretisht shfaqet në video, çfarë ka thënë ish presidenti mbi këtë çështje dhe cilat kanë qenë reagimet? Gjevgjet, për para se të flasë mbi videon, ka një zhvillim të fundit lidhur me gjyqin penal që ju përmëndët kundërish presidentit. Sot ju dha fund procesit të paraqitjes e dëshmive dhe javën që vjen më 28 maj, palët, prokuroria dhe mbrojtja do të paraqesin argumentet përfundimtare. Kjo ja prrug më pas, juris të mblidhet për të vendosur mbi fatin e ish presidentit mbi këtë çështje, pra nëse ai do të shpallet ose jo fajtor për të 34 akuzat që rëndojnë ndaj tij, pra për manipulim të dhënave të biznesit me qëllimin për të fshehur një marrëdhënie të dyshuar seksuale me zotin Trump dhe ish aktores filmave pornografik. Për t'u kthyer videos, ajo u shpërnda dje në llogarinë e media sociale të ish presidentit ndërsa ishte në një pushim dreke në gjyqin kundër tij në New York. Në video shfaqeshin imazhe, artikuj, shtrem gazetash që në sintez flisnin për një rrah të bashkuar nëse zoti Trump do të rizgjidhej president në 2024. Gazetat kishin tituj të ndryshëm, hipotetik, që sugjeronin se çfarë do ndoste tjetër nëse ai do të fitonte. Për shembull, ekonomia do të lulëzonte, kufiri do të mbyllej. Termi Reich shpesh lidhet me Gjermaninë naziste në sundimin e Adolf Hitlerit, i cili e shpalli Gjermaninë një Reich të tretë nga viti 1933 deri në 45. Reich do të thotë perandorinë në Shqip, megjithatë referencat në videon që shpërndau zoti Trump dukeshin se i lidheshin me formimin e kombit modern pan-gjerman, bashkimin e një Reich të vetëm ose në atë që njihet si perandoria gjermane që u krijua në vitin 1871. Në të paktën një prej artikujve në video, duke se ishte një tekst kopjuar fjalë për fjalë nga Wikipedia, ku thuhej se forca industriale dhe prodhimi gjerman u rritën ndjeshëm pas vitit 1871, nxitur nga krijimi i Rajhut të unifikuar pra të bashkuar. Caroline Levite, zëdhënëse e fushatës së zotit Trump, tha se video nuk ishte krijuar nga fushata, nuk ishte prodhuar prej fushatës së ish presidentit dhe është ripostuar nga një punonjës ndihmës i tij, i cili nuk e kishte parë fjalën në Rajh. Zyrtarët e fushatës së zotit Biden nga ana tjetër në një deklaratë me email thanë se video tregon qartë se zoti Trump synon të qeverisë si diktator nëse potencialisht do të fitonte zgjedhjet. Zoti Trump është përballur vazhdimisht me kritika për përdorimin e gjuhës dhe retorikës që lidhet me nazizmin. Ai është kritikuar për shembull pasi përdori gjatë një fjalimi të tij retorik që i bënte jehon Adolf Hitlerit kur tha se imigrantët që hyjnë ilegalisht në Shtetet e Bashkuara po helmojnë gjakun e vendit tonë. Ai është kritikuar gjithashtu se darkoi me një nacionalist të bardh mohues të Holokaustit në vitin 2022 dhe se nënvlerësoi tubimin e vitit 2017 në Charlottesville të Virginias, ku nacionalistët e bardh brohorisnin hebrejt nuk do të na zëvendësojnë. Video duket se është krijuar nga një përdorues i medias sociale, njohur si Rumble Rants, që sipas gazetës New York Times ka bashkëpunuar më parë me fushatën e zotit Trump.
në një postim në rrjetin social X, Rainbow Rex e mbrojti videon duke argumentuar se bëhet fjalë për paqen dhe prosperitetin amerikan. Faleminderit shumë Menada për këto informacione. Shkuzëruar kaç për edicionin qendror informativ për sonte, ju faleminderit për vëmendje. Miru pafshim.